και αντρόπο δίδω στην Πασχή ερέ, έτσι λαγά νη στενή μη μπανόρ, με τη στενή ψάτρα, σουμίτσα εμπανόρ βεγιάν νέ μη γκριμ. Γέμι μπασκή με τρασκήμι κουλτουρόρε και με σουμ μονουμέντε κουλτούρε σε Byzantine ashtu edhe teatr të vjetër antik. Universiteti Polis është këtu për disa arsye mjaftë rëndësishme parimore, që thonë neve jemi institucion akademik dhe kërkimor. Por sot ka ikur koha institucioneve të cilat vetëm merren me ato letra, leksione dhe mbeten të mykura nëpër klasa. Ne lëvizim në terren, përpiqemi të inkurajojmë studentët dhe stafin tonë dhe kërkuesit që të jenë të lidhur me komunitetin, të jenë lidhur me shoqërinë, me problemet dhe të rekomandojnë zgjidhje konkrete. Jemi në fazën e tretë të prezantimit të planit zhvillimor ose të planit rregullues të bashkisë Dropull në bashkëpunim me Universitetin Polis. Kemi një vit që bashkëpunojmë, jemi të lidhur tashmë edhe shpirtërisht me gjithë studentët dhe studentet që ndihmuan në lindjen e idesë së këtij projektit. Në disa takime që kemi pasur në rajonin Gjirokastrës, ndër të tjera u diskutua për faktin që bashkisi ajo e Dropullit, që hynte ajo kategoria e bashkive të vogla që quhen pas reformës territorit, nuk kanë arritur të marrin ndihmë nga qeveria në lidhje me hartimin e planeve. Kështu që u ngrit diskutimi si mundet të ecim para që të mos presim derisa të vinë financat po të bëjmë punën. Dhe mendoj ka qenë një nismë e mirë e bashkisë, kryetarit bashkisë, nën kryetarit që kanë, si thua, leadershipin në këtë proces. Kërkuan asistencën tonë, ram dakord, në shkruam një marrëveshje dhe ne jemi këtu jo për kontrat, jo për tender, jo për para, është një punë, le ta quajmë fundetare, është përgjegjësi sociale siç e quajmë ne. Këtë përvojë ne kemi aplikuar edhe në bashki të tjera, ka filluar kur kanë qenë ndarje vjetra administrative në komunën e Sagurisë. Pastaj planet të tilla kemi kryer në bashkinë e Burrelit, në bashkinë e Hasit, në bashkinë e Tropojës, pra kemi qenë prezent pothuajse në pjesë të ndryshme të territorit të vendit me këtë filozofi të përgjegjësisë sociale. Strategjia e zhvillimit territorit bashkisë Dropull bazohet shumë në atë çfarë ekziston, çfarë është tradicionale, çfarë është historike në këtë bashki. Për ne si institucion, një nga sfidat e para ishte si ti përqaseshim pikrisht një situatë të tillë me ndjeshmërinë më të lartë ndaj disa aspekteve, siç është aspekti mjedisit, aspektet sociale, aspektet historike dhe të një trashëgimie kulturore shumë të pasur dhe ndoshta të haruar. Sot jemi në Dropull ndër të tjera sepse një pjesë e mirë e themeluese të universitetit e kanë origjinën nga qarku i Gjirokastrës dhe kanë një ndjeshmëri personale. Ne këtu jemi sot për të prezantuar vlerësimin strategjik mjedisor të planit përgjithshëm vendor të bashkisë Dropull. Qëllimi i vlerësimit strategjik mjedisor është evidentoj situatën e përgjithshme mjedisore dhe në të njëjtën kohë të vlerësoj nëse plani, nëse programet që propozohen në plan, nëse projektet që propozohen në plan kanë ndikime në mjedis. Ne shohim bashkinë Dropull
si një territor që duhet jetë koheziv, që duhet filloj të jetë më i lidhur me njëri tjetrin, jo vetëm nëpërmjet infrastrukturave kryesore kombëtare dhe ndërkombëtare siç janë lidhja me Gjirokastra për një anim si automobilistike, ashtu shpresojmë edhe e kurudore, por kemi edhe këtë ide në lidhjes slow line, e quajmë një termë pak më teknik, të lidhjet lehtë me një infrastrukturë të lehtë që nuk është invazive në territor, por që lejon zhvillimin e asaj mënyre të jetuarit, asaj mënyre të banuarit edhe të lidhurit me territorin, që është më ngadalt, që bazohet e produktet tradicionale, që bazohet e tregti, që mbase është në shkallë edhe më të vogël, që për momentin mund të duket dhe jo shumë në hapën e kohës, por që jemi të sigurt, si të shojmë rëndom tani që produktet bio, që ajo mënyra e të jetuarit gjithmonë në kontakt më shumë me natyrën edhe me bujqësinë, do kthehet si avantazh. Dhe një nga çështjet kryesore ka të bëjë me sistemet natyrore, do me thënë me pyët, me kullotat, të cilat zënë një sipërfaqe të konsiderueshme rreth 80% sipërfaqes, dhe që duhen mbrojtur disa pikpamje. Spari, pyët të mbrojnë nga djegjet, të mbrojnë nga zjarret, të mbrojnë nga situatat veçantat që kanë herëherë me pyët, sidomos në çështjet e erozionit dhe të gërryrive. Sot është takim final ku u prezantua plani përgjithshëm vendor dhe mbas kësaj do ketë një takim të dytë final në lidhje me vlerësimin strategjik mjedisor të këtij plani. Unë shpreh bindjen që kjo punë e pastër, pa interesa meskine dhe banale, që është realizuar në bashkëpunim midis një komuniteti, bashkisë që e drejton dhe një institucioni akademik dhe kërkimor si Universiteti Polis, me një energji mjaft pozitive, do të finalizohet me shumë shpejt me miratimin në Këshillin Bashkiak dhe mbas kësaj do kemi mundësi që plani të shkojë në qeveri. Miratimi i planit të qeverisë do të hapë rrugën e investimeve publike dhe në bashkinë e Dropullit si një bashki e re që ka nevoja të emergjente dhe domosdoshme për këtë për zhvillim sa më normal të bujqësisë, turizmit dhe të aspektit ekonomik social. Pjesë shumë e rëndësishme për të trajtuar ishte edhe zhvillimi bujqësor apo gjetja e një madhësie optimale të ekonomisë bujqësore dhe mënyra se si kjo do të bashkëjetojë me zhvillimin e vendbanimeve ekzistuese të Dropullit, që siç e përmenda më parë, paraqesin një specifik dhe një trashëgimi kulturore të rrallë. Mënyrat e ndërtuarit prap historikisht është zhvilluar në një mënyrë të caktuar, ku edhe aktivitetet sociale, edhe mënyrat si funksionojnë komunitetet prap kanë një shtresëzime dhe një histori. Dhe plani bazohet pikrisht në këtë tradit që është e lidhur fort me territorin, ku ndërtesat, si të shihet, nuk janë të ndërtuara pa kriterë, por ajo dija historike e ka bërë të tillë të mundur që toka bujqësore të ruhet dhe të ndërtohet rreth kodrave, ose aktivitetet tregtare dhe zhvillimi ekonomik të jetë pikërisht i lidhur me bujqësinë, me tregtinë, me industrinë e lehtë. Plani bën pikërisht këtë gjë. Bazohet mbi atë çfarë është historike, tradicionale, që është e lidhur me territorin. Ne pikërisht themi vazhdoni bëheni atë çfarë bëhet tradicionalisht, por bëheni me një mentalitet të ri, që është një mentalitet global, një zhvillimi që është pak më i shpejtë, që duhet të jesh kompetitiv, duhet të jesh në konkurrencë, po edhe bashkëpunues me polet e tjera të zhvillimit. Kemi promovuar një kulturë pune dhe një kulturë, le të themi, kërkimi shkencor, e cila synon dhënien e zgjidhjes konkrete të problemeve të komunitetit, të bashkive nevojë
sesa të ndënjes komfort të në një institucion që ndronë Tiranë edhe të mos bërjes asgjë të prekshme për njerëzit dhe shoqërinë.